Përshëndetje miq të kanalit Alba Story. Jam një vajzë nga Berate. Para dy viteve u njoha me një djalë. Kalua momente të bukura, me të zgjati disa kohë. Pastaj filluan keqkuptimet dhe u ndam. Para disa muajsh, unë u fejova me komshion e tij. Por kjo ishte gabim i madh i jetës time, sepse e dashuroj akoma atë. Dhe jam në gjendje shumë të keqe, sidomos kur shkoj tek shtëpia e të fejuarit. Por mundohem që të mos e jap veten, kur shikoj që ka lënë afër meje, më humb disponimi. Nuk mundem, sepse unë e dashuroj akoma atë. Nuk e di se si u bë, nuk e di se si ndodhe, por di që e dua akoma. Dhe shumë e shumë gjëra të tjera që më dhem shpirti. Ishte kohë e bukur, kur esha me të, kur dilja me të, kur çdo gjë e ndanim bashk, si të mirën dhe të keqen. Për kështo ishte shkruar, që unë të vuaja pasoja. Do doja të isha akoma me të, sepse ai më jepte dashuri. Dua të takoj prapa të, për nuk marrë dot guximin, që ti them, sepse e di përgjigjen e ti. A i tani më urren për këtë jam shumë e sigur. Jeta para disa kohësh ishte shumë e bukur, dhe tani më duket çdo gjë pa kuptim, çdo gjë kot. Kur puth të fejuarin më duket si kur puth ata, kur e përqafaj më vjen dërmend e shkuara. Përpiqem të bëj si kur e dua të fejuarin, por nuk e ndjej. Nuk ma ndjen zemra, sepse zemra ime i përket ati, jo këti që kam momentalisht. Me të fejuarin nuk përputhem në asnjë aspekt. Ai është komplet ndryshe ndaj meje. Mua më gënjeu mendja që u fejova me këtë. Ajo që vuaj më shumë është sepse familja e të fejuarit tem e den historinë time, dhe unë kam qenë e lidhur me komshin e tyre. Por bëjnë si kur s'ka ndodhur asgjë, mundohen të harrojnë. Sepse nuk ju pëlqen fakti, dhe kjo histori ka për t'i bërë të ndihen keq, bashk me mua gjithmonë. Sepse jemi në lagje, që të shkëmbehemi për det, du të shikojmë njëri tjetrin për det. Kur shikoj atë që kalan, bëj sikur se ka mendjen, bëj sikur nuk më interesan, sepse nuk kam mënyrë tjetër. Por zemra ime thërret akoma atë, kërkon akoma atë. A i më mboshte me dashuri shpirtin. Një përqafim i ti më mboshte shpirtin plot. Edhe në qovë se isha e mërzitur, përqafimi i ti më bënte të ndihesha mirë. Më vjen ndo njëherë të bërtas fort, të shlirohem, të zbraz këtë mlev që kam në shpirt. Mundësit i kam që të atakoj, prap, e mendoj për det këtë që të atakoj. Por nuk e di, nuk di si të veproj, sepse kam shumë frik nga vetja. Kam frik se mos po gaboj rënd.
ashtë, si që gabova që u fejova. Nuk isha gati për t'u fejuar, as nuk e kisha menduar ndo njëherë. Por si që duket, jeta qenë ka plot me të papritura. I vë dhe faj njerëzve që futin të rinjët të këpunët e mija, që mora këtë vendem të papritur. Këtë vendem që asë një femër nuk do t'a bënte. Po t'a këta ja kohën brapsht, nuk do kishtë ndodhur kjo. Nuk do t'a kisha bërë kor, sepse nuk jam e tillë. Nuk jam as pak. Njeriu duhet të bëj atë që janë djenë zemra. Jo këtë që bëra onë. Rri e mendohem, do njëherë, dhe the me vete, jo. Kjo nuk është e mundur, nuk është e vërtet. Nuk më besohet që përfundova kështo. I thejuari em është një te, nuk e di çfarë t'ja vësh emrin, me pak fjalë, on dhe aje. Nuk kemi asgjë të përbashkët. Dashuri do të thotë që ta kuptosh njëri tjetrin pas një fjalë. Ashtu siç më kuptonte ai. Ai që nuk do të harroj kurrë, sepse ai ka qenë dashuria ime e parë. Me atë kam kaluar shumë gjëra të bukura. Kam kryer edhe atë punën me të. Ja fala vajznin time. Me pak fjalë, dashuria e parë nuk harrohet. Ai më mësoi se çka ishte dashuria e vërtetë. Dhe ndërmjet këtij mesazhi, unë i lutem atij i lartë që të na bashkojë të paktën dhe një herë të vetme. Ka qenë i veçantë, është i veçantë. Dhe do të jetë gjithmonë i veçantë. Për mua. Gabimi më i madh që bëra është se hapa një adresë fake. Dhe i dërgoja mesazhe. Dhe ai më kthente, sepse nuk dente që isha unë. Ne lam një takem. Kur u takuam, ai e pa që isha unë. Dhe më ignoroi, por unë ju luta, vetëm dhe njëherë të bënim atë punën. Pasi që me të fejuarin, ende nuk kisha filluar, ta bëj atë punën. Dhe e pranoi, unë ja punova pas shpinës edhe të fejuarit te. E kryva atë punën atë ditë me të. Dhe u ktheva në shtëpi. E ndjerë pjot faj. Por aje i tregoj gjithë shka të fejuar i tem. Dhe pastaj, nëse doni ta dini, çfarë ndodhi pastaj, bëjeni video like dhe subscribe.